94 milion euro janë vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian në kuadër të programit IPAR-2 për mbështetjen e bujqësisë, por fermerët Shkodran thonë se kanë një sër problematika që i pengojnë të përfitojnë fonde. Një nga problemet kryesore mbetet certifikata e pronësisë, për të cilën ende nuk ka zgjidhje, pavarësisht premtimit të kryeministrit për mbylljen e këtij procesi. Ka shumë sjellje. Ope, të gjithë fermerët këtu janë 1200 vjet, kanë qenë 300 herë tjetër, 200 herë tjetër e kanë marrë 50 vjet. Di kontratë për bashkisë që edhe këta fitojnë një për ose për shkallë, ose për punim, për bagjo, ose për... Janë rrëth 8170 hektarë që janë në pushtetin e pylli. Edhe me dash me shku me i pastru e të olin, nuk i lenë policia pëjore sa të delin rrugë sepse thët ki prej drumë. Shqetësimi u ngrit nga fermerët ndërsa u njohën me kriteret për të qenë fitues nga përfaqësues së ZHBR. Janë skualifikuar për mos plotësim kritereve të verifikimit në terren, mos dorëzim dokumentacioni, mos përmbushje kriterit minimal fazën fillestare, mos përmbushje kriterit të kontrollit administrativ. Aplikimi do të nisin më 30 nëntor dhe fermerët kanë afat deri në janar të vitit të ardhshëm për procedurat, ku zyrtarët e bujqësisë kanë ofruar ndihmë në 50 pika informacioni që do të hapen në të gjithë vendin.